Presidenti Ukrajinës Volodymyr Zelenskje nisi ditën e partë të vizitës në Washington me një lutje për lideret ushtarak të shteteve të bashkuara për ndihë shtesë për vendin e ti, duke u thënë atyre sa ata nuk do të dërzoj në lufë kunder pushtimit të rusë. Putini duhet të humë me pa tjetër, ne dim që farë duhet të bëjmë, tha Zelenski gjatë takimit në Universitetin e Mbrotjes Komtare në Washington, dërsa sekretari Amerikan i shtetit Lloyd Austin i premtojnë bështetjet palë kundur Kjevit. Me gjithë krime dhe izolimin, Putini ende ndëbeson sa i mund të mposht Ukrajinën dhe se mund të mposht Amerikën, por a i e ka gabim, tha Austin, për kushtimet Amerikës duhet ndërohen shtoja i teksa administrata e presidentit Amerikan Joe Biden ka hasur në vështirësi për të mbindur opozitën republikane për të vazhduar mbështetjen për Kjevin. Biden eftoj Zelenski në Washington për të rikonfirmuar mbështetjen bështetjen administratës të ti për Kjevin në një komos marveshjesh me republikanët në Kongres, të cilët kanë blokuar ndimat ushtarake dhe ekonomike për Ukrajinën në vlerë 10 miliard dolarë.